Se djali më ka kallzu vetë që ti ja ke dhonë bukën. Kujto, kujto, se të bjen nërmen. Po që kom të ta pru bukën, qe ta pruna une, qe merre. E çka po do me thonë tash ti, që bajagi, unë ta kom pru bukën me xej aty. Nuk po më duhet me ditë emrin tonë. Doshta me ditë ka po do me shku ky. Ka dal dal je tu e nxonë venin e vllaut tem që ma ka pas vra Hysymeti. E kam pas dasht fort. Po më bëhet qefi që po t'i ni këto fjalë. Ti bre Ukë, rishta s'jen qitë. Nuk e din çfarë trimash jena na. Mu as qerpiki nuk më tremet. E pse nuk e qutë? Na jena ka tu shku udhës dhe qëkur t'na ka dojl përpara bac Osman. Ama bre bukën, se qaty jam tu shkue, e pja çoj une. E, Gjuro, a po ma beson që tash që ndodhin kësi gjonash? Jo çdo herë shkojnë punët qysh i planifikon ti. Ama gospodine, edhe ti nuk po i ki informatat e sakta. Gjithë ata burra që i kena pshtu, na takon edhe një muhabet i mirë me hungër. Po Dalip masi je ti shejtar i mirë shko dil vraje leprin ti, unë e baj qervishin. Edhe ashtu krejt e dinë që ja kam zanat. Fole ti po. Unë pata qef prej durve të mia. Po ju a keni thonë që e kanë morë do njerëz me tesha të zeza? Po bac, ama ty me dosht edhe më një bjen fije kësa farë pune. Kamët nuk i dihen sa gjarpnit. Unë menesha që veç mu m'u ka duk qashtu. Nuk më la muja me zi çorbën une. E pata një shans të mirë për. E një ditë, ose një mramje, kur t'u bohet krejt qeta, e qet në gjellë. Ti nuk po ke poslanik i mirë. Poslaniku ep e nuk merr. Kënd e ke pa ashtu Osman? Xhaferin, a? A Rama t'ka çu a? Jo, jo, baba nuk më ka çu, po... Nashta ai Xhaferi, se kogja fort e ke lidhë me të. Qe muj, ti pruna dhe krone, se tani po thu Dalipi veç fjalë është. Se qysh ja ke nis ti, na deri nesër me hongër këtë çorbë, jo? Bafsh hajr Dalip që mi prune këto dru veç, qysh ja ke nis ti me mu pështjell, deri nesër s'ka me mujtë mi maru. Veç, ty po të kallxoj, qaj Sadria, ish fort i lidhun me Rotkun. Ti, mirë e kujtu që to me të bu popullin e me çu në bërë të stanicës te Rotku. E sa e merr ai prej me këto, nuk e di. Nuk po merr menja që është mirë me marrë Dalipin. Pse? Ma mirë me marrë dikën tjetër. Ani pe marr Ukën ose Demen. Merre pro Demen se Uka është në roje. Haj, kur ti vjen kismeti. Kismeti dhe sebepi shkojnë bashkë. E ça i ka do me thonë? Ti kogja po i rrishe gati vetit. Për qëta non pritejan me ardh te kjo farë gruje. Ani kush e ka xerë Elis bukën, bro? Nashta o konë mielli më shumë. Nashta mit në hamore kanë bre thesin. Vëllën dash me ditë kurgjo keq nuk bjen. Se dhe kështu me po nuk doket që është djalë i keq. Edhe familjen e ka të mirë. Po a pishemëri që ja ke nis me fund me fjollë zyles? Uh, unë e deshta me ja hjek flamën atij fare Jusuf mjeshtrit, se bash me sy nuk po muj me pa. E gati me ja myt djalin Xhaferit. Muja me Demen shkun dikun, e Ramizin e thirri Uka. Me Donin ja bëj kallaj. Unë kisha pas qef mu pa sy më sy me to. Emnin e ka Dalip. Ma ka thonë Selimi kur nuk mujta me e mush mendjen me ardhë me mu. E vogël, e vogël. Veç punën e bën të madhe. Dan, mos u vono shumë. Hajde se unë po shkoj me pushue. Dalip, a mos ka mësu qaj shoq edhe për Selimin, po? Për Selimin të kom kallxu, na kanë tradhtu. Kapedan, që ke bo nijet me m'vra, vro me plumb si burrat. Nuk je ti ai që më kallxon mu se çka me bo tash. Mushe lugën! Valla more Sadrin, qofë na pash mu edhe Selimin. Paç veten n'qafë, edhe Selimin. Zoti është i madh. Çka ke menu me e bo dikuj, ta ka çu tyje. He more Dalip. Ky vend don trima e burra. E jo qyqana e tradhtarë. Një qysh po thu ti, aty shkon edhe një çikë e re, a? Po bre. Pak para se me ardhë ju, aty u kon. Hina me dhezë zjemin, kur dula nuk ish ko mo aty. Ka shkoi nuk e di. Ja mujte me ditë qysh e kish emnin. Që ish puna saj, a ka ish ardhë aty, a? Ja nuk e di. E veta për emën po nuk um kallzoi. E kish pas gjetë dikun n'mal tu ikë, me sa prej çetnikëve. Edhe e pruni te shpia. Tash po e ni veten keq që iku e nuk um kallzoi ku shke. Edhe pse boll e veta nuk um kallzojke. Veç ish kon shumë e tremën. Ani hajde që u me ecën pra. Veç ishalla nuk u tut ajo çika kur të ka pa, kur na ka pa neve. Ma merr menja që u kon tu ju mshef dikun aty rreth e rrotull, e shkon tani apet te shpija e Fekës. Është rrezik me ecë nëpër mal kësajde për neve që jemi me armë, le ma për një çikë të re. Nashta nuk bona mirë që ika. Ai plaku nuk u doke me kon i keq. Veç ky djali nisi me vetë kogja shumë. Ama jeta më ka mësu që nuk duhet me i besu shumë kërkujt. Se ai plaku i tha atij Sokolit, po shkoj me thirrë dikan. Çka po di unë kan ka dash me thirrë? Nashta çetnikt, nashta xhanart. Nashta, mirë ja bona që ika. Burra, ish kon ka na merr në qafë krejt çetën Dalipi. Besoni që fort rëndë është ka vjekë për punë kështu. Kapedan, na tret e dim që gjithë ka pas kësi, edhe ka me pas, që janë të qorrum para pares edhe para lakmisë. Besa ka edhe asi që jau ka zonë rruta bishtin e s'kanë qare pa i ngu e pa bo shka që thujnë. Shyqyr që nuk mujti me mrri me bo se çka kish pos njet. Tradhti e ran. Shumë e ran. Tu ja nis prej Selimit. Besa, tash po i kujtoj edhe kogja do sene që i ka pas bo ai. Për qita gjithmonë pleqtë kanë thonë, secili berr lidhet në kom të vet. Edhe ky Dalipi ra në grep. Po, po, amo ky është një mësim i mirë për mu. Besa edhe për neve tonëve o kapedan. Se edhe na jena të lidhun fort me Çetën edhe me ty. Ramiz, na po ecim. Ishalla Dalipi është argati i fundit i hasmit tonë. Po valla po shkojmë. Po shkojmë e po kqyrim mujshim mi bo një gojë katunin e për t'ja nxonë derën ratit. Po, ju bëjna ne qashtu shumë morëm vesh. E masanej pa do të shohim se qysh po sillen punët. Ama ju dy kujdes. Kujdes se a pe shihni se çka mundet me bo. Unë për veti s'pe kam hallin, po hallin e kam të vatanit e të popullit që po dojnë me na faru, po dojnë me mush roje këtuhen. E pra na duhet me kon ata që ju dalim përpara këtyne planeve të zeza. Se funi funit, jeta jonë është veç një pikë ujë krahasu me jetën e popullit. Ju pasa gjithmonë krah ashtu. Shkoj. Hajde, mal, hajde. Të pash vetën e thash bëjna llaf bashkë. Po hajde, bile llaf si burrat. Kresja, mal. Ke pas thonë një ditë që kur kena vakt, kam me të kallzu diçka për babën tem. Kurrë nuk mujta me ditë pse e vrajtën te oborri i shpisë. Ai s'ka pas faj kurgjë. Le bre mal. Le mos jal koneshtat atje në vorr qejko. Jo valla, po du me ditë. Pse ma vrajti babën ai çetniku? Tash e kish lidh njonin sy. Amon apet e njufta. Kallzom bac. Nga knej. Masi që ju diq nona juve. Erdha një ditë te Beka. Po na moro bek. O marët mirë pash. Hajde. Hajde hina mrena. Hajde Xhafer hina mrena. Ja bre po unë gjem qaty. Hajde. E, o bek, bek. Po çka i ki hollat me sabër? Apo mërzitesh për gru? Sabër po munona me bo. Po duhet me bo. E, Vallahi fort më ke dhimt. Se burri pa gru është jetim. Veç unë ta besoj. Qe besa more Xhafer, mu ma shumë po më dhimen fëmija. Janë të vogjël. Ata janë met për një meje tima. E pra, unë e erdha me të pa pak. Po edhe me punë. T'u rrit nera Xhafer, ke bo mirë që je ardhë. Se vallai njeri po ka nevojë me nejt e me ndrru naj llaf me najkon. Po hajde kallzom, çfarë pune ki me mu? Po e unë e di që ti i ki punë të holla. E thash me ta nimu pak. Ty t'u rrit nera. Po qysh po menon me ma nimu? I kam dy udhë për ty. E tani ti zgjedh cilën po don. Hajde hajri koftë. Toka edhe shpia që e ki. Dyjat janë të liga. Pa i kësoj veç shpi me i thonë. Se kur bje shi, ma shumë të jenë pika mrena se sa jashtë. E tokën që e ki nuk ta qet as bukën e motmotit. Ani? Ani po ta blej me shpi e me tokë me krejt. Ose din sheher, ose shko bleje dikun naj llokirë në qysh duhet. Xhafer, kjo është punë që nuk bëhet hiq. Qaja udha tjetër, cila ke? E pra si vlla pej fisit që të kam. Merri fëmin. E hajde te unë. Rrnojmë bashkë aty. Ti punëtor i tokës je. E punon edhe tokën teme dhe tokën tone. Xhafer, a pe din çka je tu thonë? A rraktar more burrë po do me m'bo mua? Jo bre burrë rraktar, nuk po të thom ashtu. Po fëmija rrnojnë ma mirë aty. Edhe rriten e bahen zot e vetes. Ngo mirë Xhafer, çka po du me të thonë? Ty t'u rrit nera. Beka prej kësaj shpije veç i dekun del. Kështu që ti në shpi tone e une në shpi teme. Ani Bek ani. Po të lut e mira. Po ti bënja qysh dush. Xhafer, e mira jeme është në shpi teme e në tokë teme. Qështu mal, qështu u kon puna. E luta babën e jo po ja blej tokë e shpi, nuk doshti. Tani e luta, hajde rrnoni te unë dej sa të boni ju të zot e vetes. Apet nuk doshti. E tani nuk shkoj shumë gat. E ranë çetnikt në katun si kësi reni. E kish pas dekën beka i shkret. Baba jem nuk u ko i shkret. E as dekën s'e ka pas. Po ata çetnikt e kanë vra. At ditë ke ardhë edhe ti. Veç pak ma vonë. Besa erdha more mal. Se mos me pas ardhë unë ku me ditë ku ishit ju sot. Masanej ju mora ajo prona këtu në shpi teme. Faleminderit bac. Ama atë ditë u kon edhe një shqiptar aty. A ja ke pa ftyrën? Jo. Ka pas maskë. Ai një herë dashti me marrë edhe mu, po baba nuk e la. Qysh mundet more një shqiptar me bo kaq keq? E mor mal. Çka nuk ka në këtë botë. Ka njerëz që për pare shesin veten. Unë kurrë nuk kisha mujt me bo kështu. Kurrë. E ty hallall të koftë. Se po du me shku dej te Roma e Hamiti me i po. Shyqyr që kishim shtu. Shkova unë. Ma, më shtjeli. Amon e të Shyqyr more që pështun të burra në katun Dhe Rama Hamiti Se patën me met krejt shpijat veç gra e fmi Valla kasapane e madhe u bo boll atë ditë. Po ku shkoi baba me baci Sadri? Shkun në mal te kaçakt Me bo dert me Ramizin Për krejt qëto halle që na ranë n'katun. Bash mirë paskan bo. E, moj qika jem. Gjysën e zemrës e ki atje. Non, mos u bë edhe ti si ajo zyla e bacit Hamit. Po pse oj qika jem? Se nuk kam kurgja atje. Amo bash hiç kurgjë. As atje as kërkujt hiç, edhe mos ma përmen mo. Ani, ani. Nuk ta përmen mo, nona. Vallahi boll fort një andër të keqe e kom pa. Po boll bre nona edhe ti me këto ondra, mos e meno kryt pa lidhje, se veç ondër, kurgjë tjetër. Ondër po, veç boll kthjellët e kom pa. Po kallzom çfarë ondre ke pa nonë, se e di që të met marak mos me ma kallzu. Apet e pash ondër Sokolin. Diqysh e kish marrë plumin n'gjoks. O, djalin. Amoni të koftë tonë mos bë kështu. E di që je mërzit. E di edhe që të ka marrë molli. Po ondrat bre nuk dolin shpesh. E më qikaj. Kur është keq edhe dolin. Momci, po shkojmë knej se kam informata që knej janë tu i ra banditat, hajnat, besa edhe kaçakt. E të kqyrim mos po lviz diçka. Sadri. Fol Mehmet. Çka po ta merr menja me shku unë e ti edhe një herë te Ratku në stanicë. Qysh dush bre ja bojmë. Po më kallzove që jem kon një herë, po asht është gërzhit prap. E tash nashta me kallabllak, mos po muj me ja thy menën naj sen. S'po di bre, e kam dronë po tutna nuk na përgjegjen hallku. Prej tute, jo për tjetër. A di qysh po ja bojmë? Ti merru me këta katunarët këtu, që parë me këtu katunet nga këtu, unë po shkoj në ato katunet anej ka ona jem. Mujsha me bo naj sen. Ani bre, qashtu po ja bojmë. Veç ishalla nuk na ka pri Xhaferi me fol me njerëz para neve. Besa, mirë e ki se Xhaferi është si uri. I bën tëna punët nëpër dhe nuk i sheh kush. Mua edhe po më shkon një fiqir që edhe kjo këtë mundet me kon mësim pi Xhaferit. Mm. Besa, mu po më shkon menja se edhe Dalipi o konë pjellë e Xhaferit. Veç, edhe Xhaferit Ratku koxha fort ja kish dredhë. Po tutna ju, Po a di çka? Hajde ecëm e pe marrëm vesh udhës kismet. Valla more dem, me atë veç të qërë bëj kam. Ku çfarë ere mirë i vike. Fort shijshme ku maru. Po s'ke kismet me hangër, u dasht me ardhë knej me juve. Nashta me naj tro more? Ishalla. Pse ti e ban bukën atje a? E mër Sokol djali. Tana kemi mësu kismet. Dem ka pe bim. Mira kësaj grykës knej është kogja rrezik. Ma mirë i bim rreth e rrotull malit. Jo bre Mujë, ka po thu ti, tre sahat i bojmë udhë. Po him qëtu më trup. Ani ani nuk ta prishi. Se dhe jem lodhë kogja shumë. Xhafer, bëfsh hajr që ke ardhë. E me më falë që nuk po muj me nejt ulun. Rri shlirë, Rom. Rri shlirë. Ja kena borxh njoni tjetrit m'u interesu. Ishe kon i merli. Besa, ishe kon me fat edhe ti që nuk qillove ka shpija atë dite. Kur do zoti as po mundet a. Amo e ka rru dreqi një farë pështjellimi i madh është kush që i bjen fije nuk ka. A dite gjo çka u bo me atë mesën tone? Se Faiku më kallzoi që hala gjo nuk po dihet. Ja, as nuk u gjet e gjallë, as e dekne. Një zot e di ça kanë bo me ta. Mos rafsh n'dorë tyne, o Rom. Mos rafsh n'dorë tyne. Valla Xhafer, për Feridin ke pas ngo ma shumë. E çka po thu ti me bo? Me shku te Gjura? Le bre Rom se këtë farë pështjellimi shkon njeri si mos me kon. Jo te Gjura jo, po te Ratko me shku, se kogja edhe një farë dosti e ki. Nga knej. Ratko nuk e lidh kurgjë me Gjurën. Ata e luftojnë njoni tjetrin, njëjtë sikur Ramizin. Xhafer, po m'doket nuk janë fjalët e tua këtu. Babë, baci Xhafer gjithmonë thotë, kush ngutet e hup udhën. Bëfsh hajr more bir, pak e rrotullove po. O Rom, le, le këta e fol, se këtyne trive ju vlet gjaku. Jo nuk po ngutna hiç, ama unë e di baci Xhafer që ti kurrë nuk fol veç hava, veç haj qashtu. Xhafer doshta me thonë që edhe na dimë diçka, jo veç ti. Çka e ki mirë, mirë e ki. Edhe unë po menoj Rom që për me na i shnosh zemrat neve, duhet me dënu Gjurën. Jo bre burrë, zemrat edhe trupi na kanë vra edhe na kanë përgjak moti. Si Ratko, si Gjura. Ama dënimin duhet me marrë, o pej hyqymeti, o pej mileti. Hyqymeti, o Rom, hyqymeti. Mos e përzi miletin. A po e sheh more babë? Ama, diçka duhet me bo. Veç jo krye n'veti. Pa fol me mu mos me bo kurgjo. Tash, me më dhonë një sën po qëna. Faik. Rom, ditën e mirë bafsh. Ditën e mirë, Xhafer. E more bir, ishalla din me bo najt mirë ti. Allah ili kapedan. Qysh e hetove Dalipin që shko ty na tradhtu? Kogja moti më ka pa ra në sy ai me do farë punësh. Po nuk isha krejt i sigurt. E tash vonë e kom marrë vesh se ai ja ka bo kurthën Selimit. Tash ata edhe nuk e lash me shku me Mujën. Tanë kohën u sillke kolla kazanit. E deshta me pa deri ku po shkon edhe çka ka nër men me bo sakt. Me sa edhe ai e kish pas marrë vesh që ti je tu e hetu. E ka dashtë me një tronë tonë me përnjëherë me na faru. Jo, jo. Ai ka pas urdhën me kry këtë punë. Ka thonë nuk hetojna edhe pshtoi. Allahile, a të kujtohet qysh ardh ai në çetë? Kur ka pas ardh ai u konë krejt në rregull. Po se ku dreqin piu ujë e ja prishi gjakun nuk e di. Shyqyr mirë kena pshtu kësi hovi. Tash e mas Ukë, duhet me pas kujdes. Edhe me kqyr mirë secilin që afrohet me hi në çetë. Po valla, veç mirë ka me i provu. Nuk është kollaj me jetu këta. Se këta farë janë si hijet. Nuk lojnë trag as fërkem mrapa. Po edhe një gja duhet me ditë Ukë se armiku gjithmonë ka me u munu me na vra tinza edhe mas shmine. Vidi, vidi. Ai djali që na ka ikë prej burgut, koka bo bashkë me kaçak. Fort mirë. Tash veç po i presim me u afru edhe nuk po i lëshojmë gjallë asnjonin. Bravo Ratko, ki me marrë na gradë për këtë punë. Bjerë me që të thashë. Qaj i mesit është i jemi. Ah, e palova sa to. Shejtor jam. Ah, sa mirë e palova këto. E qëtash, po i nxomë gjallë edhe këta dy tjertë. Sadri, a po një qëto krizmat e? Po mësum mo me tu, me me tu, mësum. Që besa hiç krizma të mira nuk po duken. Nështë mëre, ne darsëm, nështë që tu po kom qef unë. Jo bre Sadri, se në ditë sodit kush i ka dy palë men nuk harxhon fishek për, për qef. Po veç kur në hasmit. Unë po du më shku me këqyrë se typëm nuk muj rri rahat. Po larg për mu dok që ke? Qështu ma ka parni zemra edhe për Selimin. Ti ndaç me nejt këtu rri, unë po shkoj. Jo, jo që po vij me ty. Dem, kape Sokolin qite në shpinë e shko lugu te poshtë. Hajt se të mlaj unë edhe i të shkojsh. Ky ka ka dek m'doket. Kape Dem. Shoqin as dekun as gjallë nuk ba me lanë n'dorë të armikut. Edhe nëse u dek, ai s'ba me ra n'dorë të xhandarmëve. Ma ban hallall, se besova që po bina në pritë. Hajt Dem, hajt! E, që ky veç ai Ramiz banditi duhet me konë. Se mos me t'lonë me qu kryt nalt s'më ka ndodhë kurrë. Hajde largohemi, se na paskan rrethu. Iken. Ah, fort ju frynë kur e shohin që nuk është e tyne. Ama na e vrajtëm atë djalin e ri me dorën tonë. S'mi dalë tash Ramizit përpara. Sadri, a po e sheh qatë kaçak? E paska qitë një shoq të vetin në shpinë, po a është i plagosun, a është i dekun, nuk po e di. Në shkojmë shpejt e të shohim çka u bo. Sokol. Qe sa kohë nuk të ka pa baba, o bir. Po sot po më dokesh ma i bukur se kurrë. Fale babën, o bir. Fal se nuk po mund me qëndru baba qysh duhet. Maje veten, Mehmet. Plumbat veç për trima janë. E sheh që plumbat ja kanë shtu edhe burrninë. Mehmet, gjallë. Gjallë. Një do marrë për re. Ani hajde, hajde ta çojmë te shpella. Çone pra ju te shpella, se unë po shkoj po e thrras atë shokin që të ka shnosh edhe tyje. Plaga është për burra o Hamit. Valla isha kon me Ymer. Se boll shumë pushka ka kris at ditë kur kanë gju me na vra. Po ai kur nuk do zoti me ta marrë shpirtin. A s'po mundet a? Vallai qashtu është. Me Ymer shaka nuk ish. At ditë kur jum plague, jum rrxu. E mi mu ra e rahmetlia Kadria. Çetnik kanë kujtu që jena t'dekun, dytë, e kanë ecë. E po, për mu bo një punë gjithmonë bëhet sebep diçka. Ama dhe ti e kishe pas kallzu veten fort atë ditë. Ah, do ja pshtu çikën e Mehmetit. Po më dhemb bre Xhafer ajo çikë. Ça ka faj ajo që ka babën qafir. Ama gjithkush nuk mundet me bo këtë punë. Jo gjithkush, po kërkush. Me të pas hetu Gjura. Ta kish hjek flamën n'vend qaty. Nuk menova kurgjë ma shumë. N'at dakik veç menova si me pas kon çika jeme. Mirë, mirë. Po u kon Mehmeti me të pa bile. Jo la, nuk u kon. Nejse, nejse. Ti e ke bo burrninë tonë. E gjithkush e ka rrit veten, ai le të mat me kanot vetin. Nuk e kum bo këtë punë me ma ditë as Mehmeti, as kërkush tjetër. Hamit, shyqyr që ke pshtu. Se unë du me shku deri n'stanicë te Ratku atje. Se dikush duhet me u dënu për këto këto dome që na i ka bo. Hallall të koftë. Shko Xhafer se burrat e fortë këso ditë e kallxojnë veten. Kum ni se dikush tjetër ju ka gjind katunit ma shumë se ti. Me të thonë të drejtën nuk besova po Po shkoj pak edhe te Mehmeti. Unë gjo të keqe me të nuk kam. Tash bile masi i ka pshtu ata katunorët, i ka dojë zoni edhe ma fort për burrë i mirë. Rri veti gati se përndryshe do i me të rrëshqit senet pej dore Xhafer o. Sa të s'ka qitë puna kreu, Sadri? Hallet, o Isuf, hallet. E di, hallet po. Këtë botë nuk ka njerëz pa halle e derte. Qashtu është. Ka dert mi dert. Po, ica une se kam një punë fort me axhele. Veç po ta qef sa me fol me tyje. Në koftë se muj me të nimu gjo, Sadri fol. Kësaj dhe jam. Ty nera të rritë. Po mjeshtër ti vazhdoje punën tane. E çfarëdo pragu që del, kapërceje hiç mos u nal. Që kjo është ndihma ma e madhe që ma bon mu e krejt këtij veni. Faleminderit për këto fjalë të mira, Sadri. Shpia marohet me gurë të mëdhaj e me gurë të vogël. Deri te kulmi. Ti metsh mirë e ruje veten. Udha e marë, u pjekshim për të mirë. Amin. Hajde rob. Çka tha Xhaferi? Veç erdha tha me të pa. Shyqyr që djalë Bekës e pështoi. Tash ma zi po më dhimet edhe ajo mesa e tij. Boll shumë kon e kish prek kjo rrfije që ke. Amo Xhaferi kish ndrru. Nuk folke egër si dikur. E. Kësaj here e kanë prek edhe ato në lëkurë. A dite gjo për Hamitin? Se ai e ka pas punën ma rëndë. Shumë keq e kish pas marrë plumi. Jo valla kurgja. Në më dhash leje, po shkoj po kqyri çka u bo me ta. Veç ishalla që ata katila s'po vinë mo. Jo, jo, rri pak kasavet. Nuk vinë ata mo. Kanë bo qef boll atë ditë. Ata mujnë mi çu xhanart bajagi me vetë çka u bo. Ah zoti farën jau hupt. Se ty be as ata tjerët sen ma të mirë nuk janë. Veç në kofshin edhe ma të zi. Po nejse pi kryj unë do punë të shpisë qëtu e e po shkoj tani dej te Zyla. O Mehmet, Dikush more po thret te dyert. Ai një kësaj dhe o burrë. Po duket si zoni atij farë Xhaferit. Po shkoj po kqyri. Nal, rri ti se unë shkoj atë që Qysh jo ishe që Mehmetit? Nam, jam, nam. A s'është Mehmeti këtu, a? Jo, valla nuk është këtu. Erdha me po, edhe me i thonë shyqyr që ka pshtu. Ani faleminers, kur të vjen i kallzoj. Ani, ani, masi s'koka Mehmeti këtu. Po eci. Po ta mi kallzu diçka Mehmetit. Po masi s'koka ai këtu s'po di... Fol o Xhafer. Fole, në koftë si bon me ditë edhe unë, kallzo mu se i kallzoj unë kur të vjen. Kom marrë vesh se në haps atje. Ishin konë tu e majtë një djalë të ri. E thash, mos është djali jo. Qysh? Sokoli a? O, djali nonës. Tash a është djali juv saglom, nuk e di. Po thash, vit ju kallzoj, Mehmeti le t'i bjen mas kësaj pune. T'u bofsh shnet që më kallzove. E zoti ta shkruftë sevap. Mezi s'po pres me pa. Sytë mu kanë qorru. Pej asoj dite që na do, kur mos kena ditë kurgjë për ta. Por a munësh me po nuk e di, se po thujnë që u ikë pej hapsi. E zoti e din ku shku. A thu u konë qaj djali që e lypshin me firan ata çetnikët e zi, a? Qyre, unë qekaq dita, qekaq të kallzova. Ditën e mirë e pafsh. Non, oj non ça u bo? Ça tha ai farë këflarti që të ka mërzit kështu? Sa i Xhaferi edhe më gëzoi, edhe më idhnoi. Po fol oj non, çka të tha? Sokoli. Sokoli? Çka Sokoli oj non? Ish kon n'haps. Edhe kish ik. E tash nuk po dihet kurgjë për ta. Po kjo ka ka m'u gëzu oj non? Sa më qika jem. Boll po tutna se po m'del andrra. Po mo bre non, mos bëj qështu. A shyqyr koka gjallë është dikun. Po hajde hina mrena, e mezi s'po pres me ardhë baba me i kallzu. Vajek, ka knejti? Valla, të poshtë në bërë, e thash të vejti për bacin Hamit. Pak ma mirë është, veç në oborr hala nuk po mundet me dalë. Ai ish pas varru fort vëlla. Amo i fort është ai. E ka lënë kismet. Po po kismet. Allah ile Faik, me më kallzu diçka. Fol oj dodë. Veç për naj çikë mos më vet se nuk ka kurgjo njëherë. Jo jo. Qysh mujte ti me ik atë ditë kur krejt këta tjerët i kanë bo batare. A ike ti, a t'lshun ata. Valla boll e ron jepi fjalëve kanjëherë. Hajt hajt, se ty be as ti nuk e len let hiq. Po kallzom çka t'veta. Jo nuk po t'kallzoj hiq. Amo kjo i ra që unë bajagi jam i lidhun me ta. Jo bo, se për ty e di që nuk ik çik hiq. Po thash mos helbete Xhaferi. Jo bre dada Zyl, aty ken gati ka i shkojnë fëmija. Amo baci Xhafer ka thonë ban mirë se gjon mirë. Me siguri unë kom bo mirë diçka, që pshtuva aq kollaj at ditë. Ty be djali i robe se me bo mirë ti. Po shkoj unë, se ja tepru veç tash. Veç ti gutu dil te sokaku, se mos po të kapërcen diçka pa marrë vesh. Po de po. Tana po më thonë po fol ranë. Hajt se ja gjoj ditën edhe unë këtina. Se kish hallet ai djali, kapetan. Valla bre boll legsht. Veç po kom ymyt se masi është i ri e ja del. Pe ni veten fajtor. Para tij edhe para bacit Mehmet. E qysh ke puna bre mu që i ra tanej? Po ti bile e din fort mirë se ajo gry këto shumë e kujt ja ka hongër kryt. Qashtu është vallai. Bile qashtu e patëm plan mos me shku anej, po qështu ke kismet. Veç djalit, po më dhimet edhe Mehmeti. Në vend se me përqaf për shnoshi e me hjek mallin e tina, u dasht me bajt në shpinë djalin e plagum. Po mo çfarë pritej shko ka vedan. Veç Zoti na ka pshtu. E na mujt me mbet tanë qaty. Nejse. Ajo çka u bo nuk zhbohet mo. Hajt shko po qitash e thuj Mehmetit të ngjitet nalt. Hajt shko te djali. Kur që je ti me këto mjetet punës kështu? Mjeshtër jam. Mjeshtri bëj. E ushqej familjen. Ka ke kështu? Ose ma mirë me të vetë, kah po shkon kështu? Jam ka shkoj në shpi. Kesh te zotni Xhaferi, mjeshtrova diçka në hanën e tina. Aha, te hane. Do me thonë, gospodin Xhaferi të paska mik ty? Jo, mik s'më ka, po kur ka punë, më thirr dhe shkoj ja kryj punë. E, a din me më kallzu, çfarë burri është Xhaferi? Për mu është i mirë. Kom punu, më ka pagu. Masi koke majstor, po shkojmë te stanica, se kulmi është kah na pik dikun, e me kqyr me rregullu. Po ai katuni jem prej këtujt është kogja larg, e boll marak në shpi. Ti pse s'po më thu falemnderit që më gjete punë, po po priton me ardhë. Mos u tut burrë. Jo, s'rri tute, por e kam kogja larg, e boll marak shpisë. Hajt bre se s'mërzitet kërkush për ty. Pa marak rri. Edhe dije mirë që qiky Rotku pagun si gospodin Xhaferi. Nashta edhe ma mirë. Hajde ide mo. Çka don more ky knejna? Kom pas menu që jena marrë vesh me ta. A vetë se pe pres pak qëtu. Xhafer? Çudi qysh i paske pshtu tanë kësaj fërfëllaze o Sadri. Kom pas ni kogja do fjalë për ty, ama qitash pe di sagllam si qashtu koka. E për shka e ki llafin o Xhafer? Pa e ti ditën natullve. Edhe mos me të muc Ratko e Gjuro vallahi kogja çudi. Po nuk jam ka i bëj keq kërkuj o burrë. Jo, ti keq hiq. Bile bile kom ni që i ke bo kogja do punë të mira. Pa jo unë kom bo, çka është dashtë me bo. Nashta ka taku ty me bo ma shumë se mu, po nejse, ecë se jam pa ngesh. Ja, ja, kadal, kadal. Kadal. Ti masi i ke shti hundë këto unë, ne i kana. Ka vi mu unë gjënë ti bashkë, se mujnë me i bo do punë të mira për këtë ven. E shka mujnë me punu bashkë na dy o Xhafer Poslaniki? Kurgjo nuk na bashkon, as cungi e as menimet. Mos u ngut, mos u ngut. Unë po menoj që me shku na dy bashkë te gospodin Rotko. Edhe me i thonë, e me i çu selam prej krejt kësaj one, që me gjetë aton që ka vra, ka plaçkit e ka djegë. E me dënu. Xhafer, edhe dorasi, edhe shtisi të gjetun janë, edhe ti e din mirë, ma mirë se unë. Veç mue një sen po vjen mirë, që e paske nis m'u kthy, ka duhet. Po jem shqiptar, o Sadri, o, nuk na ka hije me u do furka furka. Nuk e di, a i ki me zemër këto fjalë. Veç një ta dish, se kur është puna për vatan e për të mirë të popullit, Sadrija kurrë nuk thotë jo. E tash, mu më duhet me ecë, se u vonova. Veç edhe një ta dish, për punë të mira, gjithmonë qe ku m'ki. E o Pirolla të koftë. Qashtu po ja bojmë kismet. Qashtu pra veç mate veten. Besa, ke tu harru me të kallzu edhe një. Hajde hajr koftë, çka është tu? Ramizi, e kish nxonë shpiunin që kish pas mrena në çetë. E o Pirolla i koftë kapedanit. A, a ne a mujte me ditë qysh e kish pas emnin a çka ka bo me ta? Dalip. Dalip e kish pas emnin. E, shka ka pas me i bo? Ti e din shka i pret tradhtarët. Dalipi ja kish lënë shnetën dillit. Ec se s'kam vakt. Hajde, hajde. Dalipin e paskan zonë. Hajde ti me mu! Shqiptaria! Ishalla nuk ka fol nëjse. Mal, jam mërzit veç në shpi. Edhe unë valla, boll jam mërzit. A thu more Zot, kush dalina? Më ka marrë malli. Edhe mu valla, hiç s'po më heket pi mene. Bile kur po m'vjen n'men, qysh e kanë marrë ata çetnikt, zemra po do me m'plas prej inati e mërzie. Feride, hajde dalim me ecë pak ora. Tash nuk jam larg shpijave. Veç, nuk e di a guxoj me shku te Xhaferi mo. Po tutna ai shkon ju kallxon xhanarëve a çetnikëve. Veç sa për m'ju hi n'qef atyne. Baci Mehmet, ngjitu nalt dej te kapedani ti, po don me fol diçka me ty. Unë rri me Sokolin. More ky Ratko më ka marrë për një me për punë, apo ka hetu diçka, apo don me m'lidhë. Shi, e paskan marrë xhanarët mjeshtrin. Nuk po di a me shku m'i kallzu baci Xhafer, a jo. Lej se nuk pi baj zo hiq, se ku me ditë. Ramiz? Hajde Mehmet. Maje veten he burrë. E, more kapedan. Sa po mshelet një plagë, po hapet një tjetër. Po duhet, duhet me majt veten. Pa qare duhet. Çka më dashte ti? Thirra me bo dert. A po do me nejt te djali, a po do me u kthy te shpia? Besa mor kapedan, jam nërmjet dy zjarmeve. Djali është ligsht, e me ia kthy shpinën nuk po muna. Po edhe atje te shpia janë gruja me gjithë qikë. Vet unë në gojë t'ujkut. Nuk po di ça me bo. Ti vendos vet. Amo, unë kisha thonë me shku te familja. Qysh do koftë e çka do që mundet me bo vaki, ti je ato. E, sa për djalë, besën po ta dha që ku me kqyr bash sikur një vlla temin. Edhe në koftë se ka ymer, ky ka me çu n'kom veta e ka me luftu krah për krah me mu e me djem tjerë. T'lumtë goja o kapedan. Po shkoj se edhe ashtu këtu nuk muj me nimu kurgjo. Si koftë hajr u boftë. Ishalla ka ymër djali. Inshallah po vjen edhe Satria me atë ustaj. U bo pra Mehmet. Nuk o gjo ma mirë se kur dy njerëz merren vesh me dy fjalë si burrat. Ukë, merrni njonin shoq edhe përcille Mehmetin deri ngat katunit. Edhe kujdes se dije mirë tradhtia nuk o shku me Dalipin. Me siguri e ka lënë rrojë t'fella këtu. Edhe ka me u munu me na dëmtu apet. Feride, hajde shkojna te baci Mehmet, se moti s'e kom pa, edhe nuk di hiç ça bo me to. Edhe e shohim daden Gjyl, besa edhe Ajkunën. Ani, hajde shkojmë. Veç Ajkuna e pati vnu Dalinën kogja shumë. Pse? Nuk e di pse. Veç e pat shti Dalinën me kojt. Mali me Feriden. O Zot, shyqyr ko kanë gjallë. Hajde shkojmë. Mal, o Mal. Çka Mal e mos? Çka u bo? M'u dok thirri dikush. Mal, Dalina jam. Feride, hajde shkojna kqyrim të atje? Që ta pruna të përshesh, Hamit. Haje kadale se nuk e shti gjo n'gojë që dy ditë. Ho, vallahi me gru, s'po mahet as buka hiç veç. Duhet me maj shpirtin gjallë, shyqyr ke pshtu. Zoti na rujt u kon rrezik me shku krejt. A po flitet naj sen nëpër mahallë? Vallahi tanë po folin për ty. A mirë a keq? Mirë more çfarë keq. Po thonë hallall i koftë Hamitit që e pshtoi çikën e Mehmetit atë ditë. Veç atij marre i koftë që nuk erdh me të pa hiç. Paj ty be s'po jam ngosht hiç ai me ardh me m'pa. Atë ditë m'u dhemt çika, se për to pesë pare s'po i dha. Ty be Marre mirë u kon me ardh me të pa. Po dikush nuk e din as çka është marrja, as çka është marifeti. Allahi le mos ma bo këta bukë me gjak. Je bo edhe ti si çakolla xër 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 kurrë s'po nalesh. Dalin, mos u tut, se çetnikët kanë shku, nuk janë mo këtu. Jo, Mal, ata janë tu m'njek mu hala. Hajde shkojmë te shpia, se aty është baci Xhafer. Gëzohet kur t'sheh ty Dalin. Nga Mal. Edhe ti Feride. Niherë mos i kallxoni bacit Xhafer që unë jam këtu. Se po tutna. Ani ku do me nejt ti pra? Sonte po rri te ajo shpia e vjetër. E ti Mal, në koftë se mundesh bjerma do bukë, se jam unë tu. Veç. Aman mos e bani llaf me kan. Vllau jam. Tu nga tjeta, dërmtar? Tu nga tjeta, djalë i mirë. Ka ja paske msy kështu? Se kurrë nuk pas ta pa n'katun toni. A muj me t'nimu diçka? Besa bash mirë që zhatetëm. Jam tu e lyp shpinë e njëfarë Xhaferit. A mos e din ti ku e ka? Ai nuk është njëfarë Xhaferi, po është baci Xhafer. Ose ma mirë me thonë zotni Xhaferi. Çka po duhet ty? Kush je a, qysh e ki emrin? Me siguri po më duhet diçka, se badihava nuk e lypi. Halil e kam emrin. A mos ki edhe diçka me vetë më shumë? Duhet me të vetë vëlla, me ditë kush je. Se baci Xhafer nuk është gjithkushi, kujt i teket mos zatet me ta. More djalë, m'dashtë me më kallxu mirë, mos dashtë, mos ma hup ditën këtu. Mirë, mirë. Veç baci Xhafer ka thonë, mos u ban edhe lyps edhe zgedhës. Qe po i bjen? Je në katun të huj këtu, nuk je te shpia jote. Po nejse. Masi koke habanxhi, po çoj deri te shpia e tij. Veç po të kallxoj, kur të folësh me bacin Xhafer, bluj pak ma butë se ai nuk duron shumë. Bash hajr bre djalë. Hajr paç. Hajde shkojmë tash. Hajde. Kallxoj këtij majstorit çka ka me punu qaty ku po pip. Se unë po shkoj mrena. Hajde Cërni. Sedi. A në stanicë ke fjeta? Po ti vetë më ke thonë mos m'u duk këto ditë. Jo në Cërni. Komanda nalt. Krali. Ratko, le kit lojë me fjalë. Po çka do të bëhet me mu? Jam si qen lidhur mrena. Ani de, se edhe ashtu ju përngjon atyne qenve t'egër që nuk dinë me u frigu prej kurgjafit. Çka do të bëhet me mua, Ratko? Slushaj Cërni, për ty ka plane tjera. Atëherë, unë po të kallzoj ty, e ti ju kallzon atyne nalt. Mos të gabojnë me shkel gjurën se nuk i lejoj kurrë, ama kurrë! Jo bre Cërni, kërkush s'e ka atë qëllim. Po për ty ka me pas detyra të reja, mision të ri. A muj me ditë arsyen, cila është? Cërni, mas kasaponës që e ke bo n'popullatë, Njëherë duhesh me u largu, derisa të harrohet pak, po ki me u kthy në detyra edhe ma të rëndësishme prapë. A muj me ditë çka? Njëherë për njëherë ki me shku në Beograd. Atje e takon Kërstiqin a dostin tonë, e çka është ma e rëndësishmja ke me shëru synin tënd. Qysh? Paska shërim për synin tem? Ku jeni kon deri tash? Cërni, gjithçka me kohë, gjithçka me kohë. Për krejt punët e mira që i ke bo në shërbim të kralit tonë, edhe ai ka vendos me të shpërbly me diçka. Rom, a çuna të shkoj të bëj diçka me hongër? Jo valla, nuk jam untë. Xhafiri çka tha? Valla, me sa e pash, koxha fort ish idhnu edhe ai. Kësi here, kush ju ka dalë përpara, e kanë fshi. S'kanë vetë kush o hiç. Pa i për ta shqiptarët janë krejt njëjtë. Si Xhaferi, si Rama, bile edhe ata argat e tyne kur nuk ju duhen mo, mas mrami i kallin si cungat. E pe ka shkoi Faiku? Jo tybe, as unë nuk e di ku met. Pa i tybe s'di pse po veti se ai veç te Xhaferi u shku. Po, po. Po dal unë po këqyri ku met djali. E, po shyqyr që erdhe. Po ku ke o djali jem? Përse jam mërzit gjithë tu ju kallzu ku kesh. Shi. Ku po ta me shku bre non, që s'hajde nëpër katun. Po zoti i tani habanxhi, e lypke bacin Xhafer. Edhe çova deri te shpia e tij. Po nuk ish kon aty. Kush po ka kon ai, që e dojke Xhaferin? Halil e kish pas emnin, ama nuk e njofta. Tha kam punë diçka me Xhaferin. Djali jem. Ruju sa të munësh. A je tu e pa çfarë kohe e keqe ardhë. Me bo vakia me gjetë diçka, as Xhaferi, as kërkushi s'ka me mujtë me të nimu mo. Ai le bre nanë vallahi le. Vallahi veç nuk u qillu baci Xhafer atë ditë. Se kurrë kjo ja nuk ish bo vaki n'kato dune. Po thua, a? Po tham pra. Zor është me gjetë kon burrë ma t'zotin. Bile baci Xhafer ka thonë. Hajt hajt shko te baba jot se tu të prit n'odë e kqyr ai çka po të thotë. Se pej sa bojo tu vet për ty. Çka po m'kqyr? Hajt hajt. Shko. Ani qe po shkoj. Qe. Dalin! Oj, Dalin! Dalin! Qe më pa Dalin? Faleminderit vllaja. Çka bo me ty Dalin? Ku je kon? Nuk e di shumë a je gjallë a jo. Unë kam me të kallzu krejt Mal. Veç deri të rahatohet puna. Po, a u kon najkush këto ditë te shpia me m'lyp mu? Jo valla, kërkush s'u kon. Edhe unë për qata po të tham, hajde shkojna te shpia. Jo Mal njëherë nuk po vij. Tani të kqyrëm se çka po bëhet. Ukë, e di çka? Kthenu ju. Kthenu se me ardhë mani na mundet me konë rrezik se xhanart po shëtiten teposhtë e përpjetë katunit. Ani, po kthehemi na. Mos jap veti shumë mërzi. Se djali, kysmet ka m'u shnosh. T'lumt goja Ukë. Ishalla. Udha e marë Mehmet. E në koftë se munësh, shko deri te shpia jem e kallxoje që Uka osht shnosh e mirë. Ka me shku kysmet. Ka me shku. Faleminderit. Gospodin, a je konë me kontrollu te Xhaferi? Jo, pse? Do të m'i çu xhanart me kontrollu për atë mesën e tij. Pse, a s'e keni vra? Jo bre, ma kish pa mashtru atë trimin tem edhe e kish vra. Qysh? Pu bre, s'mo tanu jedan. Fort të kam vje inati Gjurë, kur po ni qësi lajmesh që dështojnë trimat tonë. Nuk i ka faj kërkush atij. Veç me atë lepoticën u kon. Ka mrri me pushtë vet me vra ajo. Po, ti duhet me gjetë edhe me dënu. Mos është vonë pak Cërni. Gospodin, për hakmarrje serbe kur nuk është vonë. Amo, ta dish Cërni se sot e kom marrë hakun. Sot e kom vra atë djalin që na ka ikë prej burgut. Ku ashtu? Ish kon me dy kaçak e atje te gryka e malit ja u nxona pritën edhe me një plumb e kom rrxu. Ata dy tjerët m'ikën Po ato e shtina nishan mirë unë. Bravo bre Kostundin, bravo. Kështu po më pëlqen. Komandir, ka ardhë gospodin Xhaferi. Ani, suj le të vjen. Iliri, Cërni, është mirë me shku ti te ajo dhoma tjetër se nuk ban me të pa Xhaferi këtu. Dobro, gospodine, idem. E gru, qa po na kallxo se paske pa diçka? Kaniherë, ma mirë mos me pa hiç. Fol de tash. Kapërcej ka dyrt e tona ai farë Mehmeti. Unë e kishe po vjen me të pa ty. Ai as që e kthej kryt ka dyrt e tona bile. Allah hile a bon mos me ma përmen mu, se më tranove me to. Tash çka po do me më kallzu se. Hajde Xhafer, se mirë ke bo që je ardhë. Çka po thot narodi? Qysh i kem punët? Keq Ratko. Fort keq. Fort janë idhnu ty. Pse me mu? Ti e din që une nuk e kum bo atë punë. E as xhanarët e mi. Gjura krejt atë poshtërsinë e ka bo kryen veti. O Ratko. Edhe unë e di. Edhe populli e din. Se mos me pas dosht ti. Ajo punë nuk ish bo. Bile bile as mu nuk më keni kursy hiç. Edhe një herë po të them. Ajo punë është bo pa urdhnin edhe pa dijen tem. Edhe tash ajo ka ndodhë. Mo nuk mujna me ndryshu kurgjo. Po e gjete ti atë mesën tone. Për qata dhe erdha, ku me ditë qa keni bo me ta. Te une nuk u kthy. Ruju Xhafer. Ruju se ajo është shumë e rrezikshme. Pse? E kish vra një zagor Gjurës. Edhe mirë ja kish bo atij smotani. E kish vra edhe ish ik në mal. Nejse, nejse. Në koftë që vjen e ktheje te une, e marr vesh qysh u kon puna. Ama sot kam ardhë te ti. Edhe me t'i thonë do fjalë. Fol, çka ki me thonë? Në kënej, Ratko. Në koftë që nuk e dënon Cerni Gjurën. Dije që krejt, krejt katunort kemi pas qitu në oborr stanicës. Edhe masanej mundet me vlu gjoku e ku me di çka bëhet. Ky është zoni i Xhaferit. E, cili është menimi yt? Çka duhet me bo? Me dënu, me dënu le të kalbet në burg. Edhe ta dish more Ratko. Se me atë punë që e keni bo, më keni hup edhe mu. Xhafer, mos me ta pas kontrollu shpinë, edhe mos me bo qashtu te ti, a isha ardhë me u anku këtu. Nga kënej, ata që i keni vra, janë katunort mi, janë fisi jem, krejt njerëz pa faj i keni vra. Masanej edhe tjetra, ju e keni ditë sakt ku e kom shpinë unë. Majstore, hajde tash kemi punu knej, se aty u kry. Xhafer, ti e din që na jem dosta të mirë. Edhe nuk është mirë me leju që ai Cerni Gjuro me na prish në mes veti. Me ta pas hallakos shpinë ty e me t'i marrë fëmin. Ndryshe kishe fol. Ama si dosta që jena unë erdha me të kallzu. E tash ti e din qysh ja bën. Mos u bo marak, Xhafer. Krejt dame që t'u ka bo, që ky Ratko ka me ta pagu me pare të thata. Veç me met dosta me ty. Boga mi gospodin, defterçi. Qysh mujsha me ngu Xhaferin, ka fol kashtu. Cërni, nuk ka krejt faj Xhaferi. Po, këta tipa qështu janë. Na veç duhet me i marrë e me i lmu ka pak. Jau qesëm një jashtë edhe ata kthehen apet. Edhe të më sha mua, po? Politikë o kjo Cërni. Politikë. Shqiptari Nuk din me i dallu këto gjanat e mdhaja. Ti mos u bon marak për kurgjë hiç. Hajde da po pijemo po qashu rakje. Thanë që ka shku Sadria me marrë një farë doktori që po bëjke ilaçe vetë. Po koxha vonu. Po lëshona poshtë, po këqyri çka i ka punë ai djali. Ajkun? Qa bo që tonë kohën po këqyr qanina? Vallahi marak po m'ban. Po qa po sheh aty? Babën për kesh të këqyr. Po vjen. A është vetëm e me najkan? Vetëm, valla. Hajr ishalla. Ko ka shku Sadria në shpi t'vet. Kryesore, baba po vjen e po dal për pres të dy. Jo, çika jem. Shko ti këqyre bukën e kum lanë tu pjek, e unë po shkoj pja çeli dyrt Mehmetit. Mehmet? Çka është ta gjak shtë? Kurgja bre gru? Jam therë pak në mal atje. Diçka paska bo vaki. Fal Mehmet. Po shkryt e thmive kallzo çka u bo. Po gru. Kam me të kallzu diçka. Mehmet? Jam zatit sot atje në mal te kaçakt me djalin tonë. Sokolin? O, djali nonës. Kon Xhaferi, edhe kallzoi që kish ikë pej hapsi. Shyqyr që ka pështu pej atyne katilave. Qysh po bëhet gjithmonë e Xhaferi pja sillon e po vjen kur s'po jam unë këtu. Kish ardhë bajagi me të pa ty. Mehmet? E ku është djali? Pse je ardhë vetëm? Gjyl. Mehmet, ku është Sokoli? Çka u bo me ta? Gru. Kam me të kallzu diçka veç me ma dhonë fjalën që bohesh e fort. Fol. Çka do koft? Fol. Sokoli është atje në mal te kaçakt. Veç i plagosëm. Mehmet. Kallzom që u dek djali. Mos moj msheft kurgjo pej meje. Jo, gru. Djali është gjallë, veç është i plagosëm. Ishin pas ra në pritë tu shku te shpella e kaçakëve. Ani pse erdhe ti? Pse nuk nejte me djalin? Erdha gru se e disha që bohni marak ju dyjat. Edhe erdha edhe mi marrë do sene, do tesha se qato që i kish pas veshun ai nuk i kish ndrru që sa kohë. O djali nonës, zemra ma ka ni. Mu andra të më doli. E ai kum jam thojke, s'kallzoj në andrat. Hajde. Hajde gru hi mrena se metëm në dyrt. Hajde. Muj, qysh është djali? A i ka qenë sytë që? Ballin akull e ka kapedan. Që nuk është e mirë. Muj. Po më duket kjo kryti të vetën. Mo bre. Seri. Kapedan, u ardh Sadria me një farë ustohi, për Sokolin. Shko bjeri! Usta, qe ku është djali veç, më duket u bo vonë. Sadri bre? Hoxhë. E nxënëm për pak. Për Zot ju lumtë menja, ty edhe atij ustahit.